nga kandidatët për bashkin Tiran përmbush më mirë thënjët e më poshtme dhe thënja në këtë rast është a i është ose ajo është i e ndershme. 31.5% mendojnë që për thënjen a i është i ndershëm, le themi e përmbush më mirë Erion Veliaj. 27.4% mendojnë që i përshtatet më shumë Belind Këllicit, Roland Bejko, 1.7%, Arlin Qori 2.2%, Lajla Përnaska 0.4%, 26.5% mendojnë që kjo thënje nëse është ndeshëm, ose aja ajo është të ndeshme, nuk është për asnjërin për e tyre, nuk rimirë në asnjërin për e tyre, dhe 11.9% përgjigjen nuk e di. Edhe dy pyetje të tjera, bashkë me përgjigjet, kush nga kandidatët për bashkinë e Tiranës për mbush më mirë thënjet e më poshtë, me e radhës është ajo se ajo përfaqëson një etap të re në politikën shqiptare. 42.8% e mendojnë këtë për Erion Veliajn, 41.4% për Belind Kolliçin, 2.3% për Roland Bacon, 3.8% për Alin Qorin, 0.4% për Laila Përnaskën, për asnjërin prej tyre 8.2% dhe 9.2% përgjigjen nuk e di. Dhe pyetja e fundit që është drejtuar qytetarëve të Tiranës është një tjetër thënje dhe në këtë rast është ajo sa ajo përfajson njërës si unë. 38.4% mendojnë që rion velia e përmbush më së mirë këtë thënje, 28% mendojnë që Belind Këllici e përmbush më mirë këtë thënje, 2.5% mendojnë që Roland Bejko përmbush më mirë këtë thënjen